Federata Shqiptare e Futbollit ka zhvilluar gjatë këtyre ditëve grumbullimin e radhës për ekipet kombëtare U19 dhe U20. Madje ditën e djeshme ato kanë zhvilluar edhe një ndeshje miqësore me njëri tjetrin, e cila është mbyllur me barazimin 3-3. Njërin nga golet e kësaj miqësorie ka shënuar një shkodran pikërisht sulmues i Akademisë Ajaks, Medi Çoba. Por përveç këtij të fundit, me kombëtaren U20 janë grumbulluar edhe disa futbollistë të tjerë shkodran, po nga Akademia Ajaks pjesë e kësaj kombëtarie ka qenë edhe mesfushori Arber Daia. Ndërkohë nga Vllaznia trajneri Ilir Biturku ka thirrur plot 5 futbollistë dhe pikërisht portierin Kristi Çarri, mbrojtësin Elmir Lekaj dhe Serjan Repaj si dhe mesfushoret Uheid Hoxha dhe Eridon Çardaku. Nga ana tjetër nuk kanë munguar futbollistët shkodranë edhe te kombëtarja U19, ku Egzon Shimaj përfaqëson Vllaznin në këtë ekip, por edhe pjesë e tij është edhe sulmuesi i Akademisë Ajaks Kevin Haveri, jo vetëm kaq. Pjesë e kësaj kombëtarje është edhe sulmuesi shkodran që luan me Akademinë e Chelsea-t, shkodrani 17 vjeçar Armando Broja. Ndërkohë ditën e premte në Kambës do të grumbullohet edhe kombëtarja U15, e cila do zhvillojë një ndeshje miqësore me kombëtar rajonale të zonës së Shkodrës. Nga sa më sot, kombëtarja U15 ka thirrur në radhët e saj edhe futbollistët e Akademisë Vllaznia, Tomas Kiri, Luciano Kola, Kledi Kulli, Ensar Tafili dhe Ersi Zeganjori. Grumbullimi e ka shumë futbollistëve nga Shkodra, pa dyshim që është treguesi më i mirë i vlerave që disponojnë futbollistët nga ky qytet dhe që tashmë formojnë edhe bazën e ekipeve kombëtare të moshave.